Dyrtarisht dy kandidaturat për të zëvencuar Zoran Zaevin në krye të lësë dëmës. Në garu fut ish në nënkryetarja dhe ish deputetja e lësë dëmës Frosina Remenski. Për të është kuptuesh me që qeveria të shprem bështetje Dimitar Kovacevskin, me që aje është pies e kabinetit qeveritar. Nuk mendoj se kjo do të jetë betejë e ideve të kundërta, për do të jetë gar mençurish dhe gjithmonë kur mençurit do të bashkohen për një qëllim të përbashkët, për të mirën në përgjithshme të shtetit dhe qytetarve, rezultati nuk mund të jetë i keq. Pres gjithashtu në këtë periut, LSDM-ja të shfrytëzoj për unitet të të antarësis për konsolidim të radhëve partjake për ulljen e dalimeve me strukturave të caktuara në kuadrë të partis, sepse është shumë e rëndësishme se qëfar vizioni do të promovojmë, tha Frosina Remenski, kandidate për kryetare të LSDM-ës. Uniteti i brenda partia kishte synimi që shprehu dhe kandidati tjetër për kryetar të lësë dëmë së Dimitar Kovacevski gjatë dorzimit të kandidaturës së ti. Aktualisht të zëvencë minister i financave, Kovacevski ka marë në bështetje dhe të zaevit për të drejtuar lësë dëmën në periudën e ardhshme. Lësë dëmëja doli në një zjedje pa një pjesë të partnerëve të koalicionit, pa një pjesë të qytetarve, pa një pjesë të aktivisteve politikë të cilët dolen me listat veçanta dhe pa një pjesë të antarve të partijës u paracit një jo unitet. Një nga angazhimet e mija kryesore është të, të këthem unitetin në parti, të këthem unitetin në shëqëri që të mund të kemi edhe parti më të fuqishme demokratike dhe shëqëri më të fuqishme. U shprejt Dimitar Kovacevski, kandidat për kryetar të Lese Dëmës. Mundësia për kandidaturat të reja është e hapur dheri më tre djetor. Më 12 djetor, antarësia e lesë dhe mës do të mund të zgjedh kreun e ardhshëm të partis në zgjedhje të drejt për drejta. Pas zgjedhjes kryetarit në kongres të jarëzakonshëm duhet të konsolidohen dhe organet tjera të partis. Kryetari ardhshëm i lesë dhe mës pritë të jetë dhe mandatari ardhshëm për kryeminister.